Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë një byrek. Me që ka pak punë për mbushjen e byrekut, në fillim do merremi me mbushjen e tij. Ktu kam dy presh, do t'i grimimët, do t'i japim një kaurdisje. E prem preshin nipën, edhe 50 ml vaj dhe e vendosim në zjarë. Tu kemi marrë një spec. E presim në kubik të vegjël. E prem specën në kubik të vegjël, kemi dy patate, mund t'i grim në kubik të vegjël edhe patatet, po mund t'i bëjmë fare mirë edhe në rende. I kalojmë në rende. Edhe patatet i kemi gati. Shtojmë dy lugë gjelle salcë domate, të cilat i kam tretur me pak ujë. Shtojmë edhe perimet, këtu kemi dy patate dhe një spec. Shtojmë gjysmë gotë ujë dhe e lëmë të zihej për 15 minuta. Sigurisht në zjarr të ulët. Do t'i vëmë edhe kapakun, po më parë do t'a rregulloj me kripë edhe piper. Një lugë çaj me kripë. I grimi një mix pipernash. Përzim dhe e lëm të zinë në zjarë të ullët. Ndërkohë që gjella e pyre kucirë, ne meremi me përgatitjen e brumit. Të t'i edhe një lukë qaj me kripë. Dhe të t'a zëm me ujë. Gati 300 ml ujë kërkohet për 500 gram mjëllë. Të 280-300 ml. Brumin e kemi gati. E shikoni, është një brumi butë edhe i njajtë. Është shumë e rëndësishme që të ngjitet për 5-6 minuta, pasi të rrollet edhe më shpejt. E lyjmë sipër me vaj dhe e lëmë të qetësohet, ne ndërkohë përfundojmë mbushjen e byrekut. Gjella ka zier, është bërë e njajtë e largojmë nga zjarri. I shtojmë 4-5 lukë kos. Kosit jetë pak i plot i trash. E përzim dhe mbushjen e kemi gati. Kosit e meremi me petët. Do veprojmë si që veprojmë ne zakonisht në byrek. Do të hapim në trajtën e një cilindri dhe do të ndajmë në kulaçka. Zakonisht për 500 gram mjellun e ndaj në 13 kulaçka. Dhe më pas se grupoj në 3 grupe me nga 4 kulaçka dhe një kulaçke lët tek. Me 10 kulaçka dhe një në dorë 13. Fillojmë do t'japim kulaçkat nga 20 cm. Për ta hapur petët gjithmonë përdoret një sështen. I lye me vaj. 8 petë i lye me vaj dhe 3 janë petët që vendosen sipër. I pudrosim me një sështë. Një sështëja i ndihmon që petët mos të bashkojnë me njëra tjetrën. Tre petë të
Lyra me vaj dhe tjetra sipër. Grupi i pari i petve. Formuam dhe grupin e dytë. U bë dhe grupi i tretë i petëve. Tre grupe petësh dhe një petë si gjithmonë e lëm tek. Petën që e kemi tek, do të hapim të plotë. E hapim në tavën e lyrë me vaj, sigurisht duke i kaluar dhe anët e tavës. Më pëlqen kur byreku është i mbledhur. E spërkati me vaj dhe vazhdoj me grupin e parë të petë. Si që shikoni, petët nuk bashkojnë me njëra tjetër. Vaj, sepse gjella jonë ka vaj. Do edhim gjysmën e sasisë mbushjes. Në këtë kohë, pakojmë edhe furin në temperaturën maksimale. Të edhim pjesën e mbetur të mbushjes. Të hapim dhe grupin e fundit të petëve. Revendosim në furë. E poqëm byrekun për gati 60 minuta dhe byreku është në këtë gjendje. Dikush më shkronte pse unë i kthej në anë të kundërt. Unë i kthej në anë të kundërt sepse rri i butë. Por edhe në këtë anë gjendja është kjo. Nuk po e kthej sot. Do ta presim. Është akoma i ngrohtë. Do ftohet më shumë dhe më shumë do ngrihet. Edhe gjitha brenda do ngrihet akoma edhe më shumë. Është tepër i shishëm. Dhe gjithmonë i bërë me perime është dhe me vlera ushqyese. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.